Çou, Jola, çou prapë dhe herë. Çou dhe herë që jemi për bugoj. Që në Shqipëri për herë të parë kemi një bankë 100% Digjitale. digjitale dhe di çfarë për jetë falas. Dhe e ke nga telefoni. Nga telefoni. E ke direkt. Pra, për shembull, çohesh në orën 3 të natës, do të kontrollosh llogarinë bankare, thua banka është mbyllur. Por e vërteta është që banka juaj është 24 në 24 në telefonin tuaj. Dhe si ndodhet, ndodhet direkt nga aplikacioni App Store ose Samsung Play dhe direkt nga telefoni e shkarkoni dhe regjistroni dhanat apostafat direkt vetëm për ju. Dhe është banka e parë në Shqipëri digjitale ku karta nuk ekziston fizikisht. E keni në telefon, double click, pra dopjo klik te butoni i telefonit dhe paguani aty. Mos harroni dhe gjithmonë të keni numrin sa më të ulët. Si do e keni numrin më të ulët të llogarisë? Duke u firmosur i pari. Patjetër, dhe mos harroni që për çdo referim që bëni, përfitoni more money. More money më shumë baby. lek. Zemrën e Selins Më duket se është në qoftë se ti Edhe edhe para Jet Pik Bank është banka juaj virtual digjitale 100% dhe gjithashtu falas për jetë. Respekte gjithë që na shifni. Kjo është Selin. Unë jam, jo Miri, më fal, jam Rogerti, se jam të pjesa e Mirit. Hajde.